rruga Lidemi të asfaltohet në ditë të para të muajit janar të këtij viti. Por shtresat e hedhura të asfaltit në janar do të gryeshin 2 muaj më vonë, në mars. E gjithë kjo pa përgjegjshmëri e firmës së ndërtimit që realizoi punimet. Firma Shkëlqimi 07 në fakt ka realizuar punime pa cilësi në rrugën Alidemi. Në këto kushte pritet që të bëhet sërish riasfaltimi rrugës pas situatës e realizimit të tyre në munges të plot të cilësisë dhe seriozitetit nga ana e firmës. Në fakt Bashkia e Vlorës e kishte parlajmëruar edhe më parë një ndërhyrje tjetër nga firma e cila ka realizuar punimet të cilat do të ribëheshin përsëri. Problematika që ka sjellë firma ka zbritur në Këshillin Bashkiak të Vlorës, ndërsa është ngritur fillimisht nga këshilltari i Partisë Demokratike, Atirt Hoxha. Gjej vendin që ti bëj dhe pyeti pse është ri hapur përsëri rruga Alidemi, edhe ishni dorë nga ato postimet në rrjetet sociale se ju jeni kryetari i bashkisë, nuk jeni media për të njoftuar qytetarët që kaloni nga mbrapa apo kaloni nga përpara. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha theksoi se personalisht i ka kërkuar firmës Shkëlqimi 07 të riasfaltojë rrugën pasi punimet ishin pa cilësi. Dredha deklaroi se i kërkoi firmës të realizonte përsëri punimet dhe se nuk do ta merrte në dorëzim rrugën nëse projekti nuk do të realizohej me standarde. Për punën e rrugës Alidemi, më që e përmendë tani o zotri, më mirë të bëhet me cilësi apo më mirë ta lëmë harta, sepse ka një detyrim edhe për po flisje për komunitetin pak më parë. Dhe praktikisht ne t'i ofrojmë komunitetit atë lloj cilësie siç e mendojmë që duhet të jetë e saktë. Firma kur e ka bërë, nuk e ka bërë siç duhet. Edhe unë marr guximin i them firmës me që ka ardhur të bëj diçka një ndryrje këtu në infrastrukturë të brendshme, o bëhet tamam ose s'ta marr dorëzim. Kështu që nëse ti që e quan gabim që ne dua cilësore të kërkoj ndjes, por të paktën po i drejtojmë komunitetit, po i them komunitetit tim dashur, do ta bëj siç duhet. Prap s'ja marr dorëzim po se bëri, prap do ta gryej nga e para. Nuk ka kosto shtesë për bashkinë kjo pjesë. Është kosto për kompaninë që bën punimin aty. Jo më jo thjesht po e them për informacion, pra kush e keq aty që u skarifikua dhe një rruga? Jo thjesht po bëjmë debat normal, ku e shikon të keqe ti që unë dua një rrugë me cilësi kur bëhet? Këshilltari i Partisë Demokratike të Vlorës Atirt Hoxha pas shpjegimit të bërë nga kryebashkiaku Ermal Dredha vlerësoi urdhrin e kryetarit të bashkisë që detyron firmën Shkëlqimi 07 të realizojë sërish investimin. Përgjigje ndaj një këshilltari, po është përgjigje ndaj qytetarëve, është një shqetësim. Dhe në qoftë se është kjo arsyeja që ju e keni konstatuar si administrat, si kryetar bashkie, si nuk e di inxhinierët tuaj, supervizori, që nuk ka cilësi dhe kjo rrugë duhet ribër, unë ju përgëzoj për këtë dhe ju falenderoj që taksat e qytetarëve nuk shkojnë në xhepat e disa firmave të ndërtimi që bëjnë punime pa cilësi. Dhe unë këtë ju kërkova, thash pse, unë bëra pyetje, pse po, dhe në qoftë se është për këtë arsye, unë ju përgëzoj dhe njerë dhe ju mbështes që ta bëni në çdo investim që bëhet në qytetin e Vlorës, që ju, supervizorët tuaj, inxhinierët tuaj, të kontrollojnë çdo punim dhe vetëm kur të jetë në cilësinë e dur, atëherë ju ta merrni në dorëzim. Unë për këtë s'kam asnjë problem, më thash dhe njerë, gjej vend të falenderojnë nëse e keni bërë këtë gjë dhe sqarimi që bëre ishte shumë i drejtë. Kaq. Firma Shkëlqimi 07 nuk njihet në fakt për punime cilësore, pasi projektet e saj të realizuara në të gjithë qytetin e Vlorës janë nga më të dobtat. Kështu ka ndodhur edhe së fundmi në rrugën Alidemi, e cila do të riasfaltohet përsëri.